Ne jemi të përçarë vetëm në Strugë dhe Kërçovë. Në Kërçovë dhe Strugë jemi të përçarë. Në rundin e dytë në Strugë shkon kandidati i koalicionit kombëtar nga partia e Ziadin Selës dhe kandidati në thojza I pavarur i Mickoskit Mendy Qyra. Një bashkëpunëtor i ngushtë i VMRO-së me letërnjoftim. E keni të qartë ajo. Tani në Strugë janë përça, është fakt. Struga ka qenë bastion dhe është dëshmu tani edhe në këto zgjedhje i BDI-së.